Vjen një Po kur e dashurove Kozmain, a thanë gjë vllezrit? Jo. E pranuan? E pranuan. Direkt? Ata kur vajta unë në fshat atje, u çuditën. Thanë, u, tha gjeti burrë. Si kjo, si erdhi kjo, nuse le, mos me shiko, do me shikosh një fotografi mua tani. Te qanë ylla? Po dhe tani si është simpatika. Si erdhi kjo këtu lartë, thashin. Ashtu. E. Si je njëherë, se nuk e di mirë greqishtën unë, prandaj po qesha. Po shqip, e di unë shqip. A, bravo, si je njëherë, me shëndet. Mirë je. E mërzitur? Plaka. E pra. Plaka. Të gjithë do plakemi një ditë. Të gjithë, të gjithë. Kur rri në darkë aty, ça mendon me veten? Po, vetëm për burrin mendoj që ta kisha këtu, të bënim një kafe bashkë, të qanim hallet për djemtë, për ngonet, vetëm atë. Për herë të parë, unë vij në zonën e Sarandës, në pjesën e Delvinës, në këto fshatra të cilët nuk i kam vizituar asnjëherë, por shumë kurioze jam të zbuloj realitetin këtu, edhe do mundohem të përshtatem duke folur pak greqisht, sepse këtu flasin shumë greqisht. Normal, se të marrësh pensione dhe këtu dhe ande, duhet ta dish edhe greqishten. Po mundohem, e vështirë është për gjetur njerëz, se një pjesë e madhe e tyre jetojnë në shtetin grek, ndërkohë që ata që kanë mbetur këtu janë të moshuarit. Futemi, trokasim në shtëpi, kush e hap derën, kush nuk e hap, nuk e di se si janë, mikpritës apo pak të sertë, s'e di. Kalispera! Si jeni? Mirë, faleminderit. Ku i kam njerëzit këtu? Njerëzit ku janë? Ku? Në Greqi. Në Greqi të gjithë? Të gjithë janë njerëz, nuk janë të gjithë, ka ca këtu. Po ti ça bën këtu? Ça të bëjmë, jam plak tani. Po hajde mo. Ja, prit. Po ju thoja pra mos më kritikoni se tani kush do flet greqisht, të gjithë do flasim, të thoni ju unë s'e di hiç, po thjesht kështu kalispera, kalimera, ti kanis, kala, kalaisa, apo puisa, apo sin Delvina. Po hajde ma! Kurioze jam se janë vendosur ato qeset aty. Një një kamerë s'ko bë. Një më tha një jëti. Ku jeni juve njerë? Ne nga Shqipëria, re. Nga Shqipëria jeni, po nga cili vendi jeni? Ne, re, file. Jemi Mirë se ju gjeta. Një sherë. Uh, fol mirë sepse është hera e parë që unë vi në këtë zonë. Ne. Edhe du, kam shumë nevojë për buzëqeshje dhe për mikpritje. Mm. E keni këtë ju? E kemi. A mos e buzëqeshje? Fshati, fshati jonë e ka. E ka? E ka. Jemi në Finiq? E fshati Finiq e ka. Janë të buzëqeshur apo kanë mikpritje? Janë të gjithë edhe Çfarë të them tani, Finiq është më i miri, ishte me përpara që s'kishim, jo tani që kemi. Më trego pak për Finiqin. Finiq është shumë mirë, ishim me përpara, po tani na ikin fëmijë, jemi vetë. Kanë ikur të gjithë, kudo që shkoj ja vetëm të prindër të vetmuar gjej. Si ka mundësi? Si po, ikën njerëz se s'kishin me përpara. Po. Mirë, me përpara mirë ishim, që kishim dhe fëmijë me vete këtu. Po pra, ishte familja e mbledhur. Familja e mbledhur, po tani na ikën dhe jemi vetë. Sa fëmijë ke? Po ikën, unë kam katër. Ti kesh me jetë, jetojnë të gjithë në Greqi? Një është në Gjermani. Ka ikur nga Greqia në Gjermani? Po. Mhm. Po tani do ikën për të mirë ata, s'ikën, po do kishim dhe neve një çikë ashtu këtu në Finiqi. Çfarë të kishit, se jam për këto pyes unë? Çfarë do kishim? Do ishim para që marrim neve 100.000, do merrnim 200.000, po 100.000 që marrim neve, çfarë do bëjmë me 100.000? Sa merrni te Greku? Ha? Te Greku sa merrni? Po marrin ata, marrin, unë punova në këtu në Korfuz Mirja. Çfarë punoja? 1500 euro. Çfarë punoja? Në, për hotel isha, në hotel. Okay. Merrje 1500 euro në muaj. Në muaj. Këtu nuk i merrje dot. Ku e merrim dot këtu, mo, nuk e merrim. Po ishim mirë, ishim e kishim të dashurinë, të gjithë ishim shumë ashtu. Po tani një këtej një andej, Pse janë bërë njerëzit kështu tani? Janë bërë dhe... Ku di unë si janë bërë? Tani të të them diçka, se unë jam shumë e drejtë. Hmm. Më përpara nuk kishim shumë lek, po kishim dashurinë për njëri tjetrin. E sheh çfarë bën leku? E, leku të bën. Lek, ne s'duam njëri tjetrin. Lek, s'ka, shiko. Pse nuk duan fëmijë që të vinë këtu, duan të gjithë që të vinë. Po çfarë do bëjnë këtu që të vinë? Ha? Të hapin një biznesin e vet. Sa dhe të gjithë këta që janë ka një do vinë, të gjithë do hapën. Jo, dikush të hapë një biznes, dikush të përkushtohet tek tokat bujqësore. Po ka mundësi sa duash. Ka toka bujqësore kanë, punojnë njerëz, po. Nuk kanë atë tani ata kanë bërë dhe shtëpi atje, bon dhe E pra, e kanë krijuar themelet atje. Kanë dhe fëmijët në shkollë, e kanë të gjithë. Shpinë e paske të bukur, me lule. Me lule, burra lule, me erdha. Mbani për një koqir ju këtë, a? Jo, jo, neve jemi këtë, e mbajmë në fshati. Pse quhet Finiq? Finiq është o Finiq një lashta që thoshte me përpara, që drejtojnë jetën e re. Finiq ishte me ashtu, nga të gjitha ashtu. Ishte më i përparuar nga gjithë fshatrat e tjerë? Nga të gjithë, se ishim... Finiq ishte me përpara që ishte ai, nuk e di që ishte një këtej lartë. Kush? S'e mbaj mend, more, nga Nivica. Me ça ka bërë ai? Ai ishte i madh këtu në Finiq dhe ai e drejtoi Finiq e bërë të gjitha. Po njerëzit si janë? Njerëzit si janë. A shkoni me njëri tjetrin? Shumë neve që jemi këtu, shikojmë njëri tjetër se e di që bëjmë se unë jam vetë tani, po se kam dhe me gjitonë ashtu. Po. Do si murim, do bëjmë. Po kafen, e pini me njëri tjetrin? E pim, e pim. E pim, vemi në duqane dhe neve vemi. Okej. Vim dhe këtu në shtëpi, shoqëri. Po ja pse s'largoheni ju, po largohen të rinjtë? Ku do vemi? Po ti vajte punove dhe erdhe këtu. Erdhe, shiko, unë tani jam e madhe. Kaq, se jam 72 vjeç tani, s'është gjë. Më tha jemi mikpritës, po nuk më tha hajde brenda. Ku di unë, doni juve që të vinë? Jo, ti duhet ta thuash fjalën, se unë vi për herë të parë. Hajde në bëni qejf, do pimë dhe kafe, do pimë dhe Raki vini. A po e ke xheloz burrin? Ba, ai është se është këtej ai. Nga është ai? Ai është andej nga Fieri, lart. Nga Fieri, na e paske marrë këtu ti? E, erdhi dhe, dri, çfarë do bëjmë këtu? Erdhi këtu, e kam xheloz. Si keni shkuar bashkë? Shumë mirë. Çfarë pune keni bërë? Kemi 50 bashkë. Ai ishte punëtor i madh, punëtonte në tregti. Ishte burri që kam. S'ka njeri. Kaluam mirë me femit, bërëm dhe katër femi. Sa mirë. Ka Përpara ishte mirë, po tani ka ndryshuar një çikë. Janë ndryshuar njerëzi që ikin tutje. Shikon një çikë me tutje dhe ben. Dhe thot, a, thot, prit iki dhe unë andej, thot, se që nga mirë me këtu. S'kan si të jeton njerëz këtu. Po pse unë jetoj këtu, më thuaj pa. Jetojnë ti. Ha, më trego, pse jetoj? Punon ti. Punoj nga mëngjesi deri në darkë, po. Po jam në vendin tim. Je në vendin. Iku motra, iku vlla, ikën jashtë, o burra jashtë, jashtë, tash unë nuk iki jashtë, unë do rri në Shqipëri dhe do punoj këtu. Ti do këtu Dhe unë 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 kam lek më shumë se ata. E, po e di, e di që ke shumë. Po, kështu që... Që ke shumë, janë mësuar ata, atje tani. Thirre, thirre një çik burrin, thirre një çik burrin. Kozma, έλα κάτω. Έλα Kozma, Έλα Kozma. έλα εδώ. Ε, ρε, pse μου, erdhëm neve më u plaka tani. Do, sa do jetoj akoma, sa do rrim, do jetoj, shkoj shtëpinë time, do rri një çik me shoqëri këtu. Më mirë je këtu. E, me mirë, shumë mirë jam tani. Hajde shkojmë te Kozma. Hajde, hajde. Hajde. Jo, nuk jemi nga Fieri, po kam qenë në zonën e Fierit dhe jam kënaqur për njerëzit e mirë që janë. Por, herë e parë që dëgjoj që një fierak më ka ardhur dhëndër këtu. Jo, më ka shumë pse një fierak. Si tani, Kozma? Si je, me shëndet. Greqisht, në mbajtë të ja? Mirë, mirë, faleminderit. Ju të fort? Shëndeti mbi të gjitha, se të tjera të rregullohen. Shëndeti dhe fëmijët. Ai punonte në... Ke punuar pra gjithë jetën. Në tregtishte. Tregti. Tregti punoi shumë ai. Shkarkim, ngarkim, hajde. Pak do rrim aty se do ikim se dua të takoj dhe njerëz të tjerë, por nuk gjeta. Ku kanë shkuar? Kanë ikur, kanë ikur nga në gjithë Shqipërinë vetëm pak njerëz shoh, edhe më vjen keq e shoh Shqipërinë kështu. Sa bukur më gjithë këto lule si i mban, më. Si e kanë bërë kafen, o ju bëftë mi, hajde, a të ndihmoj? Hajde, hajde, hajde. Hajde se kemi prindër edhe vetë. Ulu aty. Unë ku të ulem, do ulem. Uli këtej. Nuk do pi gjë, po thjesht dua të bëj një bisedë me ju e do iki. Hajde, ulu atje me burrin të keni lezet. E, si i kam kapur duke pirë kafe. Xhaxhi Kozmai nuk pi raki. Pi dhe ai pi dhe raki edhe unë pi, jo ai. E pi, e? Ah, Edhe unë e pi. Esë? Drek, Jo, jo, në drek jo, se më merren mend mua, vetëm në mëngjes. që je vajzë e bukur me je vajzë e re akoma. Finiki ishte, Finiki, o Finiki, thoshte me përpara. O Finiki një lashta që ndërton jetën e re. Finiki ishte. Se s'ka, s'kishte, si Finiki nuk ishte. Pa, ti Se po ishte thua që qendro, është, është ishte fshati më i qendro. mirë në Më gjithë i të mirë në zonën? të gjithë zonë. Fshati. Ka dhe njerëzit e mirë. Ka dhe njerëzit. Tani unë kudo që shkoj, më thonë ne jemi më të mirët. Si jo të them, ka njerëz të pastër, njerëz edhe kanë zemrët e mirë, Finiki, si janë si të tjerat që janë ndej lartë, neve jemi ashtu. Si janë ande lartë? Ja, ja, që ka thënë, neve jemi të hapur. Si janë Duam ata njerëzit. lartë? A, janë fanatik. O, jo, jo, fanatik si janë, se janë ndej që rinë, e di. Në për male. Në për male. A vashi se nga mali kam ardhur unë, e shi sa e mirë jam. Mirë, ja ti që je... Jeni shumë të mirë. Ne, Jeni një të gjithë. çift simpatik. Më trego pak si jeni njohur bashkë. Shiko, unë kisha një kushurir time, vajti atje në fshatin e Kozmajt, në Në cilin Fieri, në fshat? Semani, Në Seman. në Semani. Okej, s'kam qenë në Seman, kam qenë në fshatra të tjerë. Edhe Okej. ishte vetëm ajo donte dhe shoqëria ajo. Se vetëm, me përpara neve nuk ikim nga fshati, ishte turp që do ikim nga fshati. Rrim në fshati. Pa. E, me bere ajo, edhe vajta dhe unë lartë, nuk denja shumë di muaj dhe erdha Ti me njërë burrin. që ke nga fshati që te burri. Edhe dy muaj, e? Një muaj e gjithë. E, Tani e ke parë ti i pari apo ajo? Ai ti ki më tha, ku do vem? Shiko, si ishim mësuar neve këtë ikim në larg. Jo, neve ishim këtu, unë s'kisha. Ishim fukarenj me përpara. Pa. Ishim fukarenj, s'kisha, se mua me vdeki baba ishte 55 vjeçë. Me la mua 12 vjetë. Edhe vinja punonja. Okej. Se kisha vëllezër të tjera ishte me... Unë isha e madhe. E, vinja Po kur e dashurove Kozmajn, a tanë që vëllezërit? Jo, E pranuan. e pranuan. Direkt. Ata kur vajta unë në fshat atje, u çuditën. Thanë, u tha gjeti burra. Që kjo, Si erdhi kjo, nuse la, mos me shiko, do me shikosh një fotografi mua tani. Te qanë ylla? Po dhe tani Si është shumë erdhi, simpatika. si erdhi kjo këtu lart, thoshin. Ashtu. E, Kishin rrek. Çdo vajzë ose do djalë do vi, nuk e shaj nuk, njeri. Nuk e jo, shani. jo, jo, edhe neve, neve jem njerëz, jo që them ashtu tani se. Unë është herë e parë që vi në këto fshatra dhe mezi prisja se e di që jeni kështu, nuk keni probleme me kamerën, flisni. Jo, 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 E kupton, jo, edhe unë i dua këta Jo, njerëz ma do- se Ishe. Tham pak më parë që ka nga ata që o bo bo, s'ka asgjë që të keqe, fol për vendin tënd. Jo, neve shiko, po do ishte një qik kjo me lartë, nuk do ikin njerëz. Ashtu, e- e di. Ajo ishte. Tani, të themi atë që është, se u bë dhe një çik kështu, o burra, hajde ti kim jashtë. E kupton? Ka dhe njerëz që këtu e kanë mundësinë, po vetëm ajo ideja që ti ki jashtë, ti ki jashtë. Jo, duan se nuk njerëz- bëhet kështu të turremi të gjithë Duan jashtë. njerëz që të Nuk kthejnë, po flas duan. për politikë se ajo i bën të gjitha, po ndoshta Jo. ajo është qëllimi që të na shpopulloj këtë vend. Unë shkoj në gjithë Shqipërinë dhe më vjen keq, jo vetëm në fshatra, po edhe në qytete gjen shumë pak njerëz. Dhe tani kur u futa këtu pa e njohur si zonë, thash, më është për të ardhur keq se nuk gjen njerëz, shumë rrallë, e kupton? S'ka mo. Dhe kryesisht Shiko, janë prindrit që neve- kanë mbetur. Neve këtu në lagje jemi ca. Po ca kanë një kurë, qarë do bëjnë thonë. Unë të thash, po do ishte 200.000 do vinë njerëz të gjithë. Me 100.000 nuk u kalojnë. 200.000 pensioni po E, thua? Po çfarë do bësh edhe me 200.000? Jo, jo, kalojmë shumë mirë, se tani u ngritëm të gjitha. Me 100.000 qarë do marrim neve? Sa e ke pensionin në Greqi? Ne, ne, nuk A- marrë nga Greqia. unë. Jo, jo, mos më thuaj, mos Jo, marr. nuk marrë. Po pse s'merr? Nuk marrë unë. S'kisha punonja mesme, po nuk me dolin ato... to, Nuk të plotësuan? Nuk me plotësuan. Po sa keq. E, nuk, këte i marrin 150.000. Se ta kishe një pension ande, ishe në rregull. Mirë ishte, shiko, edhe neve ishim me pak edhe me shumë neve jemi, nuk u Njësoj, ashtu, njësoj është vërtet. jemi, njësoj jemi. grejnë Te jemi mirë, shiko, te jemi mirë, mos do bëjmë gjë, që te shikojmë që do vrasim njerëz, do bëjmë këtë, këtë duam, qetësi neve. Qetësin. Po Qetësi. qetësi pra, edhe ne qetësin duam, po pak kështu s'ka qetësi E. se të punon truri. Neve këtej, neve këtej s'vet asgjë. Këte është qetë, nuk ka ngjarje, Jemi vrasje, qetë, jo, gjëra. jo, s'ka këtu. Kështu vjedhje nuk ka. Nuk ka vjedi, jo, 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 në fshati, mirë. jo. Jemi arahat, nuk na Si e gashimon kishe njeri. emrin? Athina. Athina, ë, ka qenë fshat shumë i madh. Ishte madh, mo. Sa mund të kenë mbetur tani? 500 shtëpira. Po tani sa kanë ngel? Ka as gelni tani. Nuk e di, po nuk gelni shumë tani, e kënë njerëzit. A ka të rinj? Ka, ka dhe të rinj, e. Qa punojnë? Kanë se punojnë e, poshtë në ashtu mbjellën misë dhe bjem të gjithë. Tokat. Tokat, e, janë, janë. Po do mos do ishin dhe këta të rinj, s'kishin, nuk rinjim dhe neve do të vetë këtu. Do ikin. Je, do ikim se... Shumë pak. Pak. Po. Shiko, Shikojnë dhe baballarët, Ne, edhe ikën. Janë, ikën, çfarë do bëjmë? janë nga shëndeti, po E, në- Sa jo, të jo. mirë që janë. Jeni, mashallah se mos ju marrë mësysh, po nuk marrë mësysh unë. Se mos, kur ti ki unë zijeni, thoni, ajo na, na mori mësysh. Jo, baba, nuk do, unë them Kush është më i urtë nga ju të dy? Ne? Të di jemi ne. Çik më shumë. Ne? Ai Ma më është. duk, a, ai- më- më i urtë. Ai është. Se se le një minutë të flas, nuk e le. Çdo vet ai kemi përpa, nuk ngartrohet ai me ashtu me llafe, nuk mirret me llafe. Ne gratë jemi Ne çik gratë, po edhe gratë e prishim. Unë po se mora një çik me llafe, nuk rri Ne, dot. Ashtu është. Ashtu është. E, Ne në punë këtu isha në punë shtetit. Punëtor ishe, ngarkojnë me ushqimore po vinde nga rezervet e, e shtetit. Pa. Tani doli që po të përpara i vinjim në krah. e, Sa maron dhe para do vinte e dyta, këtë punë kishim. Punonin shumë njerëzit atëherë. Po, e di që punë bëjmë neve këtu në fshatra. E qojmë në fshatra. Kala, kala. Kaq në kanal këtu. Kala, kala. E, deri këtu, bëjmë me lopat. E, kanalet. Kishim ashtu neve ishim. A, ine, p, ine più omorfi, mire thash apo jo? E, A, kështu thuhet? E. Ma thuaj një herë ti mua. je omorfi, ishe omorfi. Ise, jo ine. Ishe omorfi, kukla. Kukla. Kukla omorfi, e. Ë, Kardhula mu. Kardula. Ë, Tani nëse shkoj dhe trokas edhe tek dyert të tjera, e hapin derën Nuk apo ka, janë? nuk ka, s'ka këtu mu. Ja, na gjetën neve këtu. Po do i kish këtu ti s'ka. Nuk ka. Po si e kaloni gjithë ditën? Në bahçe të më, punojmë në bahçe. E. Sa më punoni? Unë merrem ja, shikoj me lule, me bahçe, me qepë, me të gjitha. Fasule, e, bunja. Të gjithave. Ku e ke bahçen ta shoh njëherë? Ja, hajde të ta shkoj në bahçen. Hajde. Se i lash edhe pa pirë kafen. Jo, mo do ta pim kafe. Ti të jesh mirë dhe do ta pim dhe kafe. Edhe ti të jesh mirë. E pas ke... O, e harrova, ma thuaj si i thuan gruas? Gjinekën. Gjinekën. Gjinekën e ke shumë punëtore. Çfarë të bëjmë? Hajde. Edhe pse janë në moshë të madhe, edhe pse janë të sëmurë, edhe pse kanë punuar gjithë jetën, nuk i lënë bahçen pa e mbjellë. Shiko këtu se jesh një çikë ashtu, ke kujdes. Ai që është i gjatë. Edhe. Se ne jemi të shkurtra. Ja ku e kam. Ah, kjo është kështu, borzilok? Majdano. Majdanoz. Majdano. Ja. Do me thënë, domaten, speca, speca, fasule, fasule, kungull, qepë. E, nga të gjithë. A i ke vaditur? E vadit, po, sot jo, janë çikë ashtu. Do me thënë, i ke mbjellë të gjitha ato që ty të nevojiten për të ngrënë. Ata që dua unë. Ja. I ha bio të paktën. Të lumshin krahët. Sa e mirë qenke. Çfarë të bëjmë? Athina. Këtu që jemi në fshat. Emri, ai që me pagëzoi. Emrin tënd të vërtetë si e ka? Athina. Ah, s'ke, s'keni bërë jo, jo, s'ka ndryshim, unë ashtu e kisha, si ke me pagëzoi ai prifti. Po, je futur në kazan, do Në kazan, në kazan, edhe fëmijët e mia. Edhe fëmijët, pa tjetër, Edhe fëmijë, po. edhe fëmijë. Shiko, të gjithë një lloj jemi, edhe ta që, te, unë ashtu them, të gjithë një lloj jemi, kur na ashtu, ai, Një zot është. Një zot është. Dhe shyqyr që ne jemi një vend Neve s'duam që, shiko, neve s'duam që ta them, ama ti, na thoshin grekë muti me përpara neve. Se njësoj, këte jemi lindur, këte të po. gjithë, po... E keni pas të paragjykimin. E, ashtu. Po shyqyr që ne jemi në një vend që harmonia fetare është. Ashtu është, ashtu. Tani ata që vënë re këto janë ignorantë për mendimin tim, jo, se një zot është dhe nuk kemi pse vëmë re. Zoti na lind të gjithë në zate, Nuk as musulman, as çam, asgjë, jemi njësoj të gjithë. Të gjithë, po. Të gjithë njësoj jemi. Jemi shqiptarë. Mos shqiptarë, jemi këtu, jemi lindur, këtu jemi ashtu, nuk harrojmë ashtu këte. E. U knaqa, me Athinan edhe me Kozmaj. Do vish, do vish prapë, do vesh qef. Ju kam marrë fiks kur po pinin kafen, edhe kujdes. A bën shumë ftohtë këtu në dimër? Ben, ben, ben. Shiko sa dru bëra unë për dimër. Si po, kam. Ku i ke bërë dru? Ja. Jo, e mora, e mora. I bleve? E bleve me para. Sa ishin drut këtë vit? Sa lek ishin? Mos e pyet, 60.000 metër kub. E pra, e shef që dhe 200.000 lek nuk të del pensioni që nuk Nuk del, po çfarë të bëjmë? Po pra, se ke fëmijë, çfarë të bëjmë? Se 200.000 lek nuk të dalin. Shiko, kam, kam katër fëmijë. Edhe unë, e rrita e bera, tani do më shkojnë dhe mua. O, shyqyr që ke fëmijë se kanë nga ata që jo, s'duan jo. t'ja din. Mua më shkon fëmijët e gjithë. Faleminderit për këtë bisedë të këndshme që bëm, edhe unë po lëviz që të shoh edhe të takoj ndonjë tjetër. Jeni shumë të mirë. Prap, kur të duash. Të vi. Do rish, do pish kafe, jo të jetë të iksh ashtu. Po, ke të drejtë. Po kam ardhur nga shumë larg edhe dua që të bëj disa fshatra, që të, të takoj njerëz të ndryshëm, që ta njoh zonën. Shumë mirë, shumë mirë, shumë mirë. Kam ardhur nga Tirana në Seman jo. Kur duhet të shkosh ti në Seman, që të vi unë. Shiko, vajtim neve tani ishim. Mos u ngri se je edhe i sëmurë. Të uroj shëndet të plotë. Gjithë të mirat e të kesh fëmijët me jetë me shëndet edhe të dy bashkë. Shiko, ishe edhe ti vajzë e mirë. Gjithë mirat. Shiko, ishe edhe ti vajzë e mirë që të futa brenda. Po unë ku do më fusin brenda jo, jo. se jam e mirë. Se më dëgjo, jam e mirë. Je e mirë. Shiko, njeri që qesh është mirë, një mirë që Që mban ato, po. Nuk e dua dhe unë. Është energjia që direkt e ndjen njeriun e mirë. Gjithë të mirat, shëndet. Të jeni mirë. Tani edhe unë e kuptova aty që ishe e mirë, ti se s'thoja unë të vi brenda, se thoja unë, kush e di ça më bën kjo më aty? Jo, a, ba, neve, të thash unë, fshati im është, fshati Finiq është me ashtu. Fshati Finiq është më i mirë, thot Atinaja. Me i mirë. Tani po... Nuk, fshati tonë nuk e ndrojmë me asgjë. Me asnjë, me asnjë fshati. Me asnjë fshat? Ka ca fshatra të bukura andej nga Korça. E, mirë, ka dhe neve fshatit tonë nuk harrojmë, fshati më i bukur. Po patjetër pra, ku rritesh aty të dhëmba, jo. Nuk thonë që s'ka si vendi yt. O, Kozma, kush është më i mirë si fshat? Semani apo Finiqi? Ai ka kaq vjet që erdhi këtu tani. Thuj të vërtetën, mos mos u mundo. Ai ka kaq vjet që erdhi. Me përpara që ishte ai ishte fukarenj shumë adejla. Tani është ky. Po tani është jo, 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 Seman. Kur isha unë atje, thot, ishte Semani. Tani do t'i them ushët tuaj atje, më qesh. Kur ishte, kur ishte ai, nuk kishin ata si ishte Finiki. Neve vetëm që kishim pastërti Finik shumë. Na çmende tani me këtë Finiqi, kush e di se ça, është ça pastërtie ka ky Finiqi. Finiqi është Se pyeta Athina, çfarë probleme ka këtu? Se pyes edhe këto unë që nuk është i vesuar, për shembull ujin, qendra shëndetësore, se këto janë kryesore. Jo, I keni mirë jem, të gjitha e kemi. Keni ujë 24 orë? Kemi, ja, unë kam ujë 20, jo, jo, kemi të gjitha. Me gëlqere, që sa mirë, me gëlqere, gëlqerja është pastërti. Mm. Edhe lulja, po kalon delet edhe prandaj. E, po i ka këtë E ka, në jo fshat është. I ka. E. Ka dhe shumë nga këta që i kanë bërë shpitë dhe rrinë ande, a? Ki është në Amerikë, se si janë këtu. Si janë këtu. O. E ça do të një. Faleminderit shumë për fjalët e mira. Të jesh mirë. Edhe ti. Edhe ai është i mirë djalë. I mirë është djali? Po sepse ai nuk flet, sepse është djalë shumë punëtor. Mm. Edhe ka respekt për mua që nuk flet. e kam kolegun shumë të mirë. Pafshim, gjithë të mirat, shëndet. Pas, να 'σαι καλά, ε, να 'σαι καλά. Από πού είσαι? Από το Φινίκι. Από το Φινίκι, εσύ sa mirë. Ja. Φιλάκια. Φιλάκια. Prandaj nuk thon kohë, duhet të dish gjuhët e huaja që të kuptohesh. Thuaj masha, thuaj mashallah. Nuk thua, nuk thon mashallah. I mbetin. Ëm, artiste. E dëgjuat ju? Po thoja që herë e parë që vi në Finiq. Ë, njerëz shumë të mirë. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Καλημέρα apo καλησπέρα? Ka kaluar ora 12 është καλησπέρα. Έλα λίγο. E mësova greqishte. Έλα λίγο. Do vi, do vi. Fatkeqësisht kanë mbetur vetëm të moshuar. Τι κάνεις? Καλά, μα, τι κάνεις. Καλά. Καλά είστε. Καλά είσαι, ο καλά είσαι. Si je njëherë, se nuk e di mirë greqishtën unë, prandaj po qeshja. Po shqip, e di unë shqip. A, bravo, si je njëherë, me shëndet. Mirë je. E mërzitur? Plaka. E pra. Plaka. Të gjithë do plakë e mintit. E, të gjithë, të gjithë, të gjithë. Nuk është nga një dhe nga dy, të gjithë. Me kë jeton? Vetëm jam këtu. Vetëm. Kudo që shkoj unë vetëm prindër të vetmuar takoj. Se kanë ikur të gjithë. Ku i ke fëmijët? Tutje. Ku në Greqi? Në Greqi. Ti ke qenë ande? Ha? Ke qenë në Greqi? Ti ishe në Greqi? Unë vetëm për ndonjë letër, për ndonjë ashtu. Merr pensionin, e? E. Sa lek merr pension? 280 vjet. 280 euro. Ti hash gëzuar, shumë mirë bën. Po këtu sa merr? Këtu 100. 90 mijë, kaq. Mirë, mirë. Mirë jam, mirë. Mos u anko. Me ato rroj. A mërzitesh vetëm? Jo, mësova tani. U mësova. U mësova, kam kaq vjet. U mësova tani, që do bësh? Edhe mërzitesh, që do bësh? Do sjellësh ndonjë njeri këtu, që do bëjnë këtu? Që do bëjnë punë? Ja, më shih sa shtëpi të bukur të rrinë këtu me ty të rrinë. Pa punë more, si do rrojnë, ato janë djem, duan lek. Ça punojnë anda? Ku di unë që bëjnë atje? Se di thuaj se më. Je shumë e mirë. Do vishë të pini ndonjë kafe? Jo, unë dua të bëj muhabet me ty se qenke e mirë, që mos mërzitesh. Ne, dhe ti je e mirë. Takova dhe një familje këtu, jeni njerëz shumë të mirë se është herë e parë që vi në Finiq. Ne, ne, unë këtë grua e kam... Shumë e mirë është, Athinaja? Ne. Shumë e mirë. Po e kam... Motër i thom, mama i thom. Pini kafen bashkë. Ne, ne. Bravo, shumë mirë. Mos rrini vetëm. Jo, jo. Po të tjerët si janë? Janë të mirë? Të mirë janë, po si të kesh muhabet me këtë mirë mund. Nuk u vetë atje po. Me një, ç'i do shumë? Ja, me një, me një. Ç'i do shumë, se me llafe do merren pastaj. Po nuk u vini tani që të... Po hape pak derën. More derën e hapun, po. A, hapet aty, po, prit. Ha, pra, ha. Ajde ulemi një çikë këtu. Ajde ulu këtu. Ajde, Ajde se janë këto lulet e bukura. Ajde. Ti je vajzë nga Finiqi, a? Ne, ne. Më përpara kanë qenë shumë njerëz. Më përpara ishin, more tani, ca i hangri balta, ca i kënë tutje, ca s'kan njeri, ca s'kan lek të paguhen njerin që do ven. A të pëlqen kjo kohë që mendoje kur ishe e re, a e mendoje që do vinte kjo koha? Jo, asnjëherë. S'e mendoje kurrë? Asnjëherë. Tani thom vetëm një djalë të kisha këtu, se kam pesë. Po vetëm të kisha një këtu, do isha e para fshatit. Po je plak, do sëmuresh, do Po. besh. Kush të shpije në doktor, Ke nevojë për njeri. Ne, ne. Po njeri nga ata të vendos që të rri me ty këtu. Që të vjen këtu more xhani mu, duan lek, janë... E po tani lek, po dhe nëna është nënë. Ja, janë të rinj, kanë familje, kanë në shkollë. Po pse s'shkon andej të jetosh andej ti? Nuk vet atje unë. Nuk të rrihet. Nuk dot, nuk rri dot atje. Tërë ditën mbyllur në një dhomë, mora. Jo, more, jo, jo. Të ikën mendja. Ne, ka, tani kam kunatën këtu, kam uh, kunatin, shkova tutje, kaloj një orë, dy orë. Prap, si do që t'jetë vendi yt është vendi yt. Nuk ka Ne, si ne, shtëpia ne, jota. ne, Si sa mirë. Del këtu me lulet, jo vadit Ashtu ti thoshin të lule. vjetër. Si shtëpia tënde nuk është as, asgjëkund fare. Asgjëkund nuk Ashtu e themi dhe ne tani. Ne. Unë të shkoj ku të dua, si shpinë time nuk dhe nuk gjej si Jo shtëpia që ime. ha, akoma bej dhe vetëm, po, ven gra mu, ata që s'bëjnë dot, ven gra. Po. Mm. Që do bëj? Me të soll koha. Më the që parë që e, nuk mërzitem se jam mësuar. Jo, mësova, mësova mu. Kam kaq vjet këtu. Si, të, si mund të mësohet njeriu me vetmin? Mëson, të Nga e bën- keqja. Të bën nevojë. Po ndonjëherë më mirë vetëm se s'të çan kokën njeri. Jo, shumë mirë jam, shumë mirë. Pse të thom unë? Ose do ha tani bukë të thatë, bukë me djathë ose gjellë. Nuk më shikon njeri. Pa, Do ha sa dua unë. pa. Dhe të thatë fare buka, do ha Pa. sa të ngopet. Se po të kesh njerëz thonë sa shumë hangri nën. Uhuhu. Je shumë e Sa mirë. hangri, sa hangri, shkërta nena. bo, Sa bo. hangri shumë, jo hangri pak, më mirë vetëm, me ashtë e... Vetë me mirë vetë. Kështu, që do më thuash në një gjë tjetër? Që të thëmë tani? Po më trego në një gjë. Mirë jemi. Të gjitha i kemi. Të gjitha Mos i- manko, se leke. Që le kam këtu që marrë të vjetë E, me i tani, more. Ka njerëz që marrin 100.000 lekë. A e ke pasaportën greke? A e ka? Ne, ne. Kam kartën. Kartën. Po. Po ç'e dua? Ah, po s'ke atë nuk vetë do tutje. Po. Do ve shkuar. Ku do shkoj unë, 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 ku hecë do të këtu, jo do hecë. Dhe që do besh atje hua të besh me në për male dhe në për... Kem takat neve tani. Po me nuset, mirë i ke muhabetet. Mirë i kam. Jemi larg. E, kur je larg As shkon, po me kur je bejnë, as me bejnë gje, as i bej dhe unë gje. Jam vetë. Mirë i kam. Kur je afër njihen. Mm, kur jemi bashkë, Je shumë e mirë, je grua zonjë. ne, ne. Ne, ne, Që do do ta bëjmë? mësoj dhe unë greqisht, ne. Që do bëjmë, hajde. Çfarë të bëj? Jo ke të zuri, s'ke që të bësh. S'ke. Tani ë, do ta jetojmë kohën siç është. Ne, ne. Se s'kemi çfarë bëjmë. Unë, erdhi koha s'e e tillë. Kështu që S'ke që të bësh. më përpara kishim kishim shumë njerëz, por s'kishin lek. Tani kanë lek se ikin që punojnë, Ne. por nuk e duan me njeriu njeriun siç e donte më përpara. Pse Jo, jo, është bërë kështu? Nuk e duan. Unë mendoj që leku i prish njerëzit. Leku, leku i bën të gjitha, Pa. more. Se më përpara ishin të gjithë barabartë. Ne, Tani thot ai, unë kam lek, ky s'ka, thot se dua ata unë. Me interes çdo gjë. ne, ne. Me interes, me interes. Është, kem pesë djem. Është një, punoj shumë, beri ca, mori shtëpin, beri. Të thot tjetër, pse e bërë? Bëj edhe ti. Po. Atje je. Puno. Të bësh dhe ti, pse e bëri? E bëri ishte i fort, ishte punëtor, pse e bëri, e bëri. Po, puno. Punoj, punoj. Kush do le të punoj, kush do? Ec. Po s'punove, nuk rron gjano. Hajde nënë ta bëjmë një foto të dytë. Jam e mirë edhe unë. Je shumë e mirë, po rri. Je shumë e mirë. Tani e di se jam unë 8 vjet. Si 8 vjet? Vjet. 8 vjet ja? Ne. Shumë mirë ja. Jam në... S'dukesh. Jemi lindur në 46. Po bashkëshorti ka kohë që ka ndruar jetë? Iku ka 12 vjet. 12 vjet. Të paktën të kishit njëri tjetrin? Ka vajtë ne. Ishte mirë. Po nuk e do Perëndia ashtu. Jo, ndonjëherë thonë që Perëndia i merr ata që do. Ne s'na do. Ajo e di. Ajo e di. Edhe fjalë themi, po Perëndia e di që bën dhe që. Kur rri në darkë, ti ça mendon me veten? Vetëm për burrin mendoj që ta kisha këtu, të bënim një kafe bashkë, të qanim hallet për djemtë, për ngonet, vetëm atë. Për djemtë, thom që Panajem të jenë, të jenë mirë, Panajem të jenë mirë. Vetëm atë. Që do mendoj? Vetëm burrin? Ne. Djemtë vetëm të jenë mirë. Unë dhe të vdesës tani, nuk bëj ndonjë zarar, Po. as njeriut. Jo, me se bën zarar fëmijë, se të kanë nënë. O, janë e vogël tani, s'kanë nënë, i prish punë. Jo, jo, nënë s'gjen dot. Çdo gjë mund të gjesh, nënë e babë nuk gjen. E di, po e themi fjalën tani që nuk bëj zarar unë tani. Jo, jo, bën zarar, se thyen zemrat. Është zarari më i madh. Edhe pse ka 12 vite që ka ndruar jetë bashkëshorti, thot çdo natë atë mendoj, thot ta kisha këtu të paktën të pinim kafen, të qanim hallet për fëmijët. Ndonjëherë jetë Vetëm atë, vetëm. jetë e keqe për Zotin. Do me thënë së hyn në sy çdo gjë që ke. Na shikojnë djemtë, na dërgojnë ushqime nga Bravo. Greqia, të gjithë. Po nuk besoj që ka fëmijë që nuk kujdeset për Jo, jo, prindin. Ne, na Se do, shikojnë. do të shoh se i dhem shpirti. Siç e ke rritur ti, do të rritur. Si e ke, si i ke rritur ne, pesi? Me sakrifica. Ku ke punuar? Ata nuk bëjnë more një djalë që bëjnë ata more, unë kisha pesë djem dhe një vajzë more. Po pse s'bëjnë tani? Një djalë që bëjnë, Edhe thonë o bobo si do të arrit. një djalë që që Po mirë, mirë, se më përpara ju bënit shumë, po i rrisni të gjithë njësoj, ndërsa tani duan kushte. Ne, ne. Është vështirë tani, më beso. Ishin zbathur, ishin mbathur. E pra, ndërsa tani po e le zbathur ti e tall ai tjetri. Ne, ne, Edhe ne. kalon fëmija në depresion, ka ndryshuar kohët, pavarësisht keq, por ka ndryshuar. Ka ndryshuar kohët. Thuaj që sa zbukurova ditën, shi sa mirë të bëra një çik muhabet, morëm çik me llafe. Kush nuk e do muhabetin. Tani kur të shkosh të takosh Athinan, puthe nga unë, thaj mendja jo vajza tuaj, se Athinaja ata që janë ke e mirë ti. Jam e mirë unë kështu? Athinaja është Flori. Unë moj unë, Ah, Ha? ti e mirë je, po ku të gjej unë ti, ti do ikësh. do iki, po. Unë Athinan kam këtu. E mirë shumë, shumë, shumë. Dhe gjellë më sjell. Bravo, Ne, bravo i qoftë. Sa të mirë, se ndonjëherë ë, më të afërt ke fqinjin. Se ti ikin të tjerët, fëmija këto ikin, po komshiun e ke aty për Ne, çdo ne. gjë. Bravo i qoftë, i sjell edhe edhe gjellën, pjatën. Kur i thon tani, po do hap penxherën e mëngjes, jam mirë. Po nuk do hap, vdekja. Të vish, Ua. O Zot, sa jetë ka. si e di koha. Sa kohë e keqe. Jam u vdekje, jam plak 80 vjeç. Di unë kur do vdes. E di ai lart. Ai, Por unë, unë tek sytë e tu shoh që do jetosh gjatë. Po. nuk dua, jam plak tani. S'kam Jo, më që kjo nuk dua, S'kam mos ta thuaj kur nuk dua. Se Zoti na i ka caktuar Jeta ditët të është e gjitha. ëmbël, jeta është e ëmbël dhe është Po. e pakët. Po, po mblakësh dhe nuk ke fuqi të vesh një gjë, të punosh, të kaloj dita. Si do kaloj dita? Tërë ditën brenda. Vet, vet. Jo, ja dil aty, hajde një xhiro, shko te E. Athinaja, ktheu prap. More, del, dil del. deri aty, hajde prap, merru it lulet. Qa Ah, bësh? ja, Merr- tu merr- be, ja, tu. Na, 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 merr një telefon kështu me internet, qa nuk shef, tu i shef të gjitha. Kam, kam. Ke, a futesh në internet? Kam dhe internet dhe të U, gjitha. këtu shi qa she, ja do më shohësh mua këtu të shikoj një çik këtu. Ja, ku jam. Mm. Të E rosh, bukur. më i të rosh. Ha? Të rosh 100 vjet me shumë je hale pastaj. Blakësh fare dhe s'ke fuqi për të gjithë. Po u plak, a? Po u plak. Unë nuk e di, po unë kam shumë frikë nga pleqëria. S'ke fuqi pastaj, s'ke fuqi. Fuqi për çfarë më? Hmm? Për çfarë? S'ke fuqi pastaj. Jo, jo, se kështu të forta jeni ju, po ha, ne ankohemi. Unë edhe pse jam fëmija yt, unë prapë ankohem. Ati nana lerat. Ne. Neve kem punuar shumë, shumë. Kem... Ça ke punuar më parë? Në kanale, në oriz, në, në të gjitha. Në kooperativë? Ne. Kam punuar shumë njerëz të atëra. A do m'japësh le të iki unë? Çfarë? Të iki? Do iki si, këtu do rrish, të thashë ela për kafe, nuk vjen. Po më mbaj këtu të jetoj me ty. Jenë shumë të mira. Hajde. Athina, më tha fjalët më të mira. Ty bravo të qoftë që kur bën gjellë ia sjell këtu. Po, po, ato të tha. Për zotin, bravo të qoftë. Shumë e mirë. Është plak ajo. Është plak edhe. Mm. S'ka njeri. Po pra, po nuk e bëjnë të gjithë. E di, shiko. Kush bëjmë, do bëj për vete, nuk do gelet një pjato. Edhe ajo gjynah ta çojmë. Pa. Po mua kush më sjell se s'ka njeri. Po i pa. A e dëgjon çfarë thot? Ajo është. Mua kur do kush do më sjell thot. E, ashtu është. Qesh, mos ri serioza. Po ke, ajo ka ardhë që ri serioz. Sa? Nuk e them tani. Ah, okay. Jo me të jetë mirë me shëndetin e vet. Hajde të takoj se do iki. Να 'σαι καλά, να Nuk do të çohesh nuk e më. Sikur, sikur në se Ua, έχουν ζακόνια τούτοι. Ah, dhe katalava. Να 'σαι καλά, να 'σαι Να 'σαι καλά. Να 'σαι καλά, μάνα Iko më jo tino, iko. Më mjafton kaq këto dy zonja që kam takuar. Tani thash kur bëj muhabet poshtë thash unë i ton të ranë thash. Po, erdha, i thash, erdha, ta hoqa pak mërzitjen, se vetëm, njeriu tani kur rri vetëm, po, unë, Athina, unë e kam shumë frikë pleqërinë për zotin. Pse ke frikë? Se do më lënë vetëm. S'te le njeri vetë. Një vajzë kam, moj, do iki do martohet. Do shikoj dhëndri, dhëndri që të marrë. Ma, dhëndri, thot. Më sa po e kam ba, po mbaj mamin tim të durët. Dhëndrit, ku ke do një ashtu të dua. Po, po ku, o, dhe djali tani ku ke kështu të do, edhe djali tani të do me interes. Ja! Ja, këto dua, unë këto zonja dua, të kënaqem, nuk dua të takoj më burra. Pra, në finish, fshati më i mirë, thonë zonjat, normalisht se kudo që shkoj unë, thonë ne jemi fshati më i mirë. Fshati i bukur është, fiks si ato fshatët kështu, me këto rrugët e mira, e mira, tani s'po themi asfalt, gjitha këto lulet e bukura, unë vdes për lule, i kam shumë qejf. Por mbi të gjitha, vendin e bëjnë njerëzit, dhe njerëzit të folur, të qeshur, edhe, a dëgjove ndonjë hall, ke s'thanë ndonjë hall ato. Nga njerëz që nuk ankohen. Si kalova? Ik, ik, ande, ik, φύγε, φύγε, φύγε. Tani, që të mos e zgjatim shumë, uh, po e mbyll këtu materialin e Finiqit, sepse është e pamundur të takojmë njerëz në çdo shtëpi, uh, me pak, me kaq sa mundem të mësoj, po e mbyll këtu dhe unë po vazhdoj në zonë, në fshatra të tjerë, dhe Nëse janë kështu njerëzit për zotin unë do kënaqem edhe do do t'i çoj deri në fund fshatrat e zonës së Delvinës së Sarandës. Finiq.